do të doja të ndaja diçka me ju, të lexonim na fjala e Perëndis në Dhjatën e Re, është tek Ungjilli sipas Markut, kapitulli 5. Marku, kapitulli 5, faqa 45 për Biblin që kam unë. Kapitulli 5 nga fillimi. Kështu arritën në bregun tjetër të detit në krainë e Gadarenasve, dhe sapo Jezus i zbriti nga barka me njëri doli përpara nga varrezat, një njeri pushtuar nga një frymë ndyrë, i cili banonte në varreza dhe kurkush kishte mundur ta lidhte, qoftë edhe me zinxhir. Shpeshherë pra e kishin lidhur me pranga zinxhir, por ai gjithnjë i thyente zinxhirit dhe kuste pranga. Dhe kurkush nuk e kishte bërë. Vazhdimisht natën dhe ditën, në përvare mbi male, shtonte duke bërtitur dhe duke rrahur veten me gur. Tani kur e pa Jezusin pres largu, ai u tur dhe u përmbys përpara tij. Dhe me një brik madhe tha, çka ndërmes mes nesh dhe te, o Jezus, biri i Perëndis shumë të lartit, unë të përgjirohem në emrin e Perëndis, mos më mundo. Sepse ai kishte thënë, frymë e ndyrë, dil prej këtij njeriu. Atëherë Jezusi e pyeti, cili është emri yt? Dhe ai përgjigj duke thënë, unë quhem Legion, sepse jemi shumë. Dhe i lutej me të madhe që ai të mos i përzinte nga ajo krainë. Tani aty ishte një brinje malit, një tufe madhe dera shqikulloste. Atëherë gjithë demonët u lutën duke thënë, na dërgo tek derat që të hymë në ta. Dhe Jezusi më njëherë u lejoi atyre, atëherë frymrat e ndyra mbasi dolën hynë në derat dhe tufa hodh poshtë nga gremina në det. Ishin afërsisht 2000 krerë dhe u mbytën në det. Atëherë ata që kullot në derat ikën dhe përhapën lajmin në qytet e në përfshatra dhe njerëzit e erdhën për të parë çfarë kishte ndodhur. Kur erdhën te Jezusi, pan të i demonizuarin, ulur të veshur dhe me mendit të rregullt, ata që ishte demonizuar nga legioni dhe kishin frikë. Dhe ata që e kishin parë ngjarjen u tregon atyre se çfarë kishte ngjarë të i demonizuarit dhe çështjen e dherrave. Atëherë ata filluan të luten Jezusit që të largojnë nga krajina atyre. Kur ai po hynte në bark, ai që kishte qenë i demonizuar i lutej që të mund të rrinte me të. Por Jezusi nuk lejoi, madje tha, shko në shtëpinë tënde, të të tut dhe u tregu atyre çfarë gjërash të mëdha bën Zoti dhe si pati mëshirë për ty. Dhe ai shkoi dhe nisi të predikojë në për Dekapolis për të gjithë ato që kishte bërë Jezusi, të gjithë u mrekulluan. Amin, vëllezër, deri këtu. Vuri Zotin zemër. Mbram kur fola me vëllezërit më thanë që duhet flasësh ti, përgatita diçka tjetër. Por natën u zgjova dhe nuk po ndjeja një farë qetësie. Dhe pastaj më erdhi një mesazh e më tha do flasësh nga kjo. Kështu që në darkë natën vendosa që të them atë që Zoti më vuri në zemër, të dashur vëllezër. Kështu që kur u ngrita sot mëngjes dhe fillova të lexoj këtë. Tani çfarë doja pi Zoti me anë të frymës shenjtë të marrë mesazhin që duhet. Lavdi Zotit. Erdhi Jezu Krishti, dashur vëllezër, këtu në tokë, sepse ishte profetizuar nga profeti Isaia dhe siç e thot, po të lexojmë të dashur vëllezër tek Mateu, nuk do lexoj tek Isaia, po do lexojmë te Mateu, ajo profecia që ishte bërë, që thoshte, atëherë thaj, ja ta lexojmë çik vëllezër tek Mateu. Por ai nga Nazaretin dhe shkoj të banoj në Kapernaum, qytet bregdetar të kufijit të Zabulonit të Neftalit, që të përmbushe qishtë e thënë në përmjet profet Isaia, kur tha, toka Zabulonit, toka Neftalit, mbi bregun e detit, krahina për të Jordanit, Galilea paganve, populli që dergje i nërësir, këta duhet të theksoj e vlezër, ka par një dritë madhe për, dhe përmbi ata që dergjeshin krahin dhe në hijen e vdekjes dhe doli drita. Që nga jëkoj, Jezusu të filloj të predikoj dhe të thot, pendohuni, sepse mbretëria e qiejve është të afrë. Filloj Jezu Krishti, dashur vëllezër, shërbes në ti mbi tokë. Basi erdi në tokë, dashur vëllezër, u plotësua koha që ai duhet të ngrihet, fillon të shërbesin që Perëndia kishte dërguar që ai vetë kur ishte lartë në qelë, sepse nuk gjeti Zoti asnjë mënyrë tjetër që të shpëtohet njeriu, sepse njeriu ra, u zhyt në mëkat, dhe kështu që dashuria, kur e krijoi njeriu, e krijoi me shumë dashuri. Vetë Perëndia që është dashuri, krijoi me shumë dashuri. Dhe pa që njeriu
Ra, atëherë s'kishte rrugë tjetër për shpëtimin, sepse nuk mund të shpëtonte askush tjetër njeriu. Kështu që vetë Jezu Krishti mori vendimin, atë thot fjalë Zotit, thot, erdha që të realizoj fjalën tënde. Dhe kështu që vetë Jezu Krishti me dëshirën e ti, la pallatet e qellit, la atë lavdin që kishte, dhe erdhin tokë dhe u besi njeriu. U besi njeriu që të vuante si njeriu dhe të kuptonte njeriu. Vuajti si njeriu që njeriu të vinte tek ai dhe të merrte shpëtimin. Biri vetëm i lindur i Perëndis. Mbreti i mbretërve, Zoti i zotërve. Krijuesi se nëpërmjet Jezu Krishtit të krijuam, nëpërmjet fjalës siç thotë fjalë e Zotit të dëgjoni. U krijuam nëpërmjet Jezu Krishtit dhe nga dashuria e madhe se Perëndia nuk ka leverdi, se s'ka nevojë që neve për neve. Neve kemi nevojë për Zotin, por dashuria na dashurie madhe që ka Zoti për ne, dërgoi birin e tij të vetëm lindur që të shpëtojë neve. Erdhi Jezu Krishti. Dhe çfarë tha profeti Isaia, që quhet profeti Isaia, që është ungjëlltari pest, sipas studiuesve të Biblës. Dhe atë që shikojmë profeti që profetizoi më tepër për Jezu Krishtin ishte Isaia. Dhe u realizua me ardhin e Jezu Krishtit, dashur vëllezër. Dhe erdhi Jezu Krishti dhe filloi pendohuni. Ata që dërgoj më përpara Zoti që të hapë rrugën e shpëtimtarit, Gjonin, dhe që të filloj pendohuni sepse u afrojnë mbretëria e qellit. Kështu të dashur vëllezër, Jezu Krishti erdi që të shpëtoj edhe më të fundin njeri, ku do që tjetë, mesajit të vinte të shdo njeri në gjithë botën, sikur edhe një njeri të ishte këtu në tokë, Jezu Krishti përsëri do zbriste, aq më tepër kur miliarda, miliarda njerëz do kalojnë këtë tokë, që Perëndia dinte një gjë të tillë, sepse në duart e Perëndis janë të gjitha, e djeshmja, sotmja dhe ardhmja, sepse për Perëndin nuk ka kohë, për ne ka kohë, tash vëllezër. Kështu që filloi Jezu Krishti në momentin më të vështirë të popullit Izraelit, i cili ishte distancuar popullit Izraelit dhe ata që përfaqësonin Zotin, të cilët farisejt kishin lënë gjërat e Perëndis dhe bënin gjërat e tyre. Bënin ata që nuk ishte pëlqyeshme në sytë e Zotit, sepse në kohën që ishte Izraeli, që nga fillimi i popullit Izraelit që krijoi popullin Izraelit Zoti, pamë se zemra njeriu e tratonte, se edhe fjalë e Zotit thotë kështu, zemrat e njeriu është shumë tradhtare dhe shumë mëkatare. Kështu që populli Izraeli shpesh erbinte, vinte Perëndia e ngrinte. Binte, i çonte, domethënë Zoti që të merrin mësimin e tyre, i çonte në vështirësi, i çonte në luftë që të pendoshin dhe pendoshin. Kështu që erdhi Jezu Krishti, por shpëtim nuk kishin atëherë. Sepse duhet të vinte Jezu Krishti si të shpëtimin, sepse thot fjala e Zotit, as delet, as viçat, as pëllumbat dhe gjaku i tyre thot, as të deleve, as të qengjave, nuk e shpëtonin njeriu. Por duhet të vinte qengji i amshuar që është Jezu Krishti, që të vinte të sakrifikohesh, që të merrnin në shpëtim të dashur vëllezër. Dhe filloi të predikonte, solli shpëtimin dhe filloi të predikonte të vërtetën Jezu Krishti, sepse shpëtimi është vetëm në Jezu Krishtin. Falenderojmë Zotin. Dhe filloi Jezu Krishti shërbesën e tij të vetë çdo njeri. Zgjodhin nxënësit e tij të 12-at dhe filloi shërbesën e tij vëllezër. Dhe kështu arriti në një vend të cilën mëkati kishte pështuar në mënyrë të tmerrshme. Shikojmë tek Mateu thotë ishin dy të demonizuar. Dhe fjalë e Zotit, njëri thotë dy, tjetri thotë një. Nuk vjen kundërshtim me njëri tjetrin. Njëri e sjell thotë dy dhe njëri thotë s'është nevojë të them të dytin si rast. I rasti është i njëjtë të dashur vëllezër, atë që thotë Mateu, e thotë edhe te Lukaja. Kështu të dashur vëllezër, erdhi Jezu Krishti pa një gjendje shumë të rëndë. Njerëzit në atë zonë deri gjenshin në vdekje për shkak të mëkatit. Dhe gjen një njeri, i cili dy njerëz dhe këtu kemi një njeri tek varrezat i cili ishte i demonizuar. Ishte lidhur me zinxhir të dashur vëllezër motrën, të cilët zinxhirat kishin lidhur edhe mua, edhe ty, edhe ne të gjithë, zinxhirat e mëkatit. Askush nuk mund të thyej këta zinxhira, por për Jezu Krishtin këta zinxhira vetëm ai mund të thyej këto zinxhirat. Është shumë lehtë me një fjalë të dashur vëllezër. Kështu që erdhi dhe përballoi atë njerëz. Besoi se disa i than ku vetë o Zot, sepse aty është një njerëz i tmerrshëm, i cili e kemi lidhur me zinxhira, e kemi lidhur me litar, por përsëri ai thyen, sepse mëkati dashur vëllezër ka forcë shumë të madhe te njeriu dhe njeriu nuk mund të mundi mëkatin. Vetëm njeri mundi mëkatin. Jezu Krishti. Po që të mbuste mëkatin, nuk erdhi të thoshte një fjalë, por e pagoi me gjakun e tij, të dashur vëllezër. E pagoi me trupin e tij. Vuajti Jezu Krishti në të gjitha aspektet e jetës,
edhe ftohtë kishte, edhe vap kishte, edhe lodhej, edhe etje kishte, edhe urt kishte, të gjitha mori, të gjitha ato që ka njëri, që të kupton të njëriun, të ndjen të njëriun, edhe në përmjet ti ne të merim shpëtimin të dashovlezër. Dhe ne do të shikojmë dy loj zemrash sot të dashovlezër. Dy loj zemrës egzistojnë në botë. Beson njëriu, apo nuk beson? Si do të besoj dhe pse do të besoj? Dhe kështu vajti në një, dhe shumë njerëz e ndiqnin ata nga mbrapa, që shikoni sepse kishte filluar dhe bënte mrekulli Jezu Krishtit. Dhe shumë njerëz e ndiqnin për mrekullit dhe shumë e ndiqnin Jezu Krishtin që të hani bukë, sepse u tha për një moment, ju nuk më ndiqni mua, tha, sepse doni mua, tha, dhe fjalën time, më ndiqni për të ngrënë, tha, e për të pirë. Por ata që donin Krishtin me të vërtetë e ndiqnin sepse e panë që kush ishte drita e jetës, e panë se kush ishte shpëtimtari, ashtu siç edhe ne të dashovëllezër dhe motra, e pamë se kush ishte shpëtimtari. Sa po erdhi dhe na thirri të dashovëllezër, ne ju përgjigjëm thirrjes së tij. Nuk jemi më të mirë se njerëzit e tjerë të kësaj bote, por bër hir dhe mshir Perëndia, na hapi syt, na hapi zemrën dhe merita është nga Perëndia. Nuk është e juaja, thot apostoli Paul te Galatasve, por nga Perëndia është shpëtimi i shpirtit. Nuk e bëm neve. Kështu që mirënjohja jon është e thellë të dashovëllezër. Kështu që erdhi në një situatë në cilën njerëzit nuk mund ta zgjidhin për vite të tëra. Dhe gjeti njëri i cili ishte lidhur shumë shumë në prangat e armikut sa në prangat e njerëzve, se prangat e njerëzve zinxhirat dhe litart i thyente dhe i këpuste. Dhe tmerri ishte i madh në atë zonë, saqë thot fjala Perëndisë nuk mund të kaloni në atë zonë njerëzit. Ai të tmerruar ishin. Unë kur kam qenë përpara në Patos, se jam në Patos si dashovëllezër motra, kam njohur njëri, kemi pasur në lagje njëri tillë. Dhe në disa ara ishin ca depo të saracineskave të ujë që kalonin për qytetin, zonën atje. Ai person vinte mbas dite, futej atje dhe e rrinin demonët. Kur dilte që andej, dilte gjithë gjak i qjerrën tera. Edhe shikonim dhe unë vija ditën pasaj thosha, "Ç'a ka këtu?" Domethënë, mendja ime nuk kisha frikë atëre. Kur kam njohur Zotin janë tmerruar çfarë kam bërë në paditurinë time dhe Zoti më ka ruajtur. Na ka ruajtur në shumë gjëra të dashovëllëzre motra. Na bëri shumë mëshirë. Mirënjohja nesh shumë shumë e thellë për Jezu Krishtin. Lavdërojmë Zotin ditë e natë për atë mirësi që ka bërë. Imagjinojeni të dashovëllëzër, dikush na neve në rast se ikte na kjo jetë pa Krishtin. Ku do ndodheshim? Një smundje na ze, një temperaturë na ze 3 ditë, një grip i lehtë na ze. Nuk ham, nuk pim, nuk kemi oreks. Edhe mërzitem aq shumë, trishtohem aq shumë. Nuk e duam vetën themi, po vuaj. Por në jetën e përjetshme, në zjarrin që do të djegi për jetë, atje ku është thot fjalë Zoti thot, është e dritura dhe kërcërdhim dhëmës sot. Lavdërojmë Zotin për mirësinë që bëri tek ne, për mëshirën, për hirin që bëri për ne dashovëllëzër. Dhe ne duhet ta tregojmë këtë mirë jo, në mënyrën të cilët do ta themi pak më poshtë. Shpesh herë pra e kishin lidhur me pranga zinxhir, por e gjithnjë i thyen te zinxhirit dhe këpuste prangat dhe kurkush nuk e kishte bërë dot zap. Vazhdimisht natën dhe ditën në përvare mbi male shkonde duke e bërtitur dhe duke rrahur veten me gurr. Një situatë e tmerrshme dashovëllëzër. Një situatë e tmerrshme. Dikush mund të thojë unë nuk isha demonizuar. Unë nuk shkoja, nuk vrava njëri, nuk vodha, nuk ndava një familje. Vëllezër motra, këtë thon njerëzit. Por ne që kemi ardhur në njohjen e së vërtetës, çfarë themi? O Zot, mëshir mua mëkatarin. Mëshir. Ne i gabim të vogël bëjmë tani një mendim i keq na shkon në mend dashovëllëzët, më njëherë vemi pranë Zotit sepse e kemi kuptuar se kush ishim dhe kush jemi. E kemi kuptuar kush është Zoti Perëndi. E kemi kuptuar kush është Jezu Krishti, shpëtimtari jon dhe jemi mirënjohës për këtë. Tani kur e pa Jezusin se largu, ai u turr dhe ra përmbys para tij dhe një britmë e madhe tha: "Çka ndërmjet nesh dhe teje, o Jezus, biri i Perëndis shumë të lartit, unë do të përgjërohem në emrin e Perëndis, mos më tundo." Sepse ai kishte thënë, frymë ndyr, dil prej këtij, të dashur vëllezër, edhe demonët, thot fjalë Zotit, thot, e njohin Perëndin dhe dridhen para tij. Nuk mund të shpëtojnë sepse njoh Zotin. Dhe ka një Zot, ka një Perëndi, ai është lart në qiell, sepse kështu shumë thonë njerëzit, besoj edhe unë në mënyrën time në Zotin. Nuk është të besoj në mënyrën time, të besojmë atë që thot fjalë e Zotit. Dhe ne të dashur vëllezër, kur kemi njohur të vërtetën, çfarë duhet të bëjmë? Duhet të çmojmë atë që na shpëtoi. Dhe në jetën tonë
do të kemi parasysh gjithmonë të ngrem Jezu Krishtin. Nuk do ngrem veten tonë, më fali, por do ngrem Jezu Krishtin dhe të tregojmë atë që na shpëtoi. Edhe shumë njerëz që na njohin të dashur vëllezër, edhe juve keni rreth e përqart njerëz, miq, familje tuaja dhe shikojnë ndryshimin tuaj. Dhe dëshmia jon të dashur vëllezër do lavdëroj Jezu Krishtin. Dëshmia jon. Zoti na thot ne duhet të dëshmojmë, se thot kush nuk më dëshmon mua tek njerëzit, as un nuk do ta dëshmoj para Atit. Ës urdhër të dashur vëllezër. Pse është urdhër? E para, tregoj mirënjohjen tonë ndaj Krishtit. Për atë që ka bërë në ton. E dyta, e them me gjithë shpirt e me gjithë zemër që Jezu Krishti është shpëtimtari jon. E treta, ne do na përdori Zoti që të vemi edhe ne të tregojmë të tjerëve atë që morëm ne ta marrim dhe të tjerët. Dhe katërta, ti rrëmbejmë thot fjalë Zoti nga zjarri, kujt? Nga zjarri i përjetshëm, nga zjarri që armiku i ka lidhur dhe do shkojnë në zjarrin e përjetshëm. Prandaj dashur vëllezër, vepra jonë në këtë tokë nuk është thjesht se besuam edhe ne të qëndrojmë në atë. Thjesht ne të dashur vëllezër edhe të shprehim virtytet e Krishtit. Dhe ata që ne kemi marrë t'u japim edhe të tjerëve. Është detyra jonë të dashur vëllezër. Se thon disa që kur të thoj Zoti do dëshmoj. Jo thot Zoti. Mos e mbyll gojën. Hape gojën. Bëj nga dashuria që ke për Krishtin. Bëj për mi njohë. Bëj që të shptojmë edhe të tjerët. Falenderojmë Zotin. Dhe kështu që tregojmë mirënjohjen tonë dashur vëllezër. Dhe ne do na përdori Zoti. Ne që kemi shptuar, atë që morëm ne ta marrin dhe të tjerët. Sepse kemi familjarë tanë, kemi kushurin, kemi njerëz, kemi patriot, kemi bashkëpunëtor, nga do që të vemi, të lavdërohet emri i Perëndis, edhe Zoti do bëj hir dhe mëshirë. Dhe ju ushtruan demonët, vajtën para Krishtit, edhe ju lutën Krishtit. Që i thanë, atëherë Jezusi e pyeti, cili është emrit? Dhe ju përgjigjë duke thënë, unë quhem legion sepse jemi shumë, dhe i lutej me të madhe që ai të mos i përzinte nga ajo krainë. Tani aty ishte një brinjë e malit, një tufë e madhe dera shikulloste. Atëherë gjithë ban demonët u lutën duke thënë, na dërgo tek dera që të hyjnë në ta. Dhe Jezusi më njëherë i lejoj atyre frymërave të ndyra mbasi dolën hyrë në dera dhe tufa u hodh poshtë. Nga gremina në det, ishin afërsisht 2000 krerë dhe umbytën në det. Kështu që Jezu Krishti është Zot, si në qellë, në tokë edhe nën tokë. Ka pushtet. I vetmi që ka pushtet është Jezu Krishti. Dhe lumë ne të dashur vëllezër motra që kemi Zotin e Zotërve, Mbretin e Mbretërve që është Jezu Krishti. Është pranë nesh të dashur vëllezër. Është midis nesh, është në familjet tona, është në shpirtin tonë, në zemrën tonë. Sepse banon Ati, Biri dhe Frymë e Shenjtë tek ne. Ai erdhi në rilindi, ai erdhi na pagëzoi me Frymë e Shenjtë. Kemi parë mrekullitë e tij të dashur vëllezër. Të gjithë ne kemi pasur pasione, kemi pasur dëshira të mishit, cilë na çon në vdekje. Unë luaja shumë letra. Kush më çliroi? Për letrat ngrihesha, për letrat flija. Në ëndër shikoja letra, sikur lozja letra. Edhe gjatë gjithë natës ndjeja shpesh herë një peshë të madhe sikur dikush donte të mbyste. Ishte mëkati dashur vëllezër. I kisha dhënë pushtet armikut si me jetën time, me dëshirat e mia. Por kur erdhi Jezu Krishti, të dashur vëllezër, më çliroi nga të gjitha ato. Më çliroi nga të gjitha pasionet e dëshirat e mishit, të cilët habitesha dhe unë vetë se si erdhi Zoti, dhe erdhi gëzimi, erdhi hareja. Kështu që i ku ajo pesha mëkati dashur vëllezër. Të gjithë kemi ndjerë një gjë të tillë. Mirënjohës jemi të lavdërojmë Zotin. Se thon, unë jam njeri i mirë, shkoj në punë, të mos vras, të mos pres, mos gatmoj njëri, por njeriu lind thot fjalë Zotit mëkatar dhe vjen ora e cila duhet të heqim mëkatin, duhet të largojmë mëkatin dhe mëkati nuk largohet me veprat mira, siç kanë mësuar disa njerëz. Bëj të mira dhe je në rregull me Zotin. Jo, ne duhet të rregojmë atë të cilën Jezu Krishti, i cili sjell shpëtimin. Mënyra vetme është Krishti. Dhe armiku sa herë që ne e tregojmë Krishtin, ngrihet. Vërtet do që të mos përmendet emri Krishtit, emri shpëtimtarit, sepse Zotin e njohin të gjitha fetë, të gjithë njerëzit, gjithë botën, thras me Zot, Zot. Po kush thret emrin e Krishtit, vetëm ai shpëtohet. Se thot fjalë e Zotit, kush beson në mua, beson edhe në Atin. Kush nuk beson në mua, dhe Ati thot, kush nuk beson në Birin, edhe unë nuk mund ta pranoj. Sepse nëpërmjet Birit ne vemi te Ati, dashur vëllezër. Është vetmja derë e deleve që futet në vath. Kush futet thot nga dritarja, është armik, nuk e pranon Zoti. Prandaj, dera
e vathës së deleve të tij është vetëm Krishti, dashur vëllezër. Prandaj edhe ne me gjithë fuqinë e shpirtit të zemrës duhet të predikojmë Krishtin. Ai është shpëtimtari, atij është sekreti, atij është çelësi që të hymë në vathën e Zotit dhe kështu që të shpëtohemi, dashur vëllezër. Ne shikojmë tani gjendja e koronavirusit, njerëzit nuk mund të durojnë mbylljen brenda. Gjejnë mënyra nga më të ndryshmet, pagojnë edhe gjopa që të dalin, që fund fundit një liri nuk është prerë e plot, liria vetëm daljeve pa qëllime. Por në ferë të dashur vëllezër, por në ferë që është e përjetshme, njerëzit nuk mund të imagjinojnë. Ne duhet të bëjmë të dashur vëllezër të thrasim të mos pushojmë të shok, të këmiq, të familjarët tanë, në rrugë, në punë, kudo që të jemi, të dëshmojmë. Tjetri futet në burgë dhe shmanget për një gabim që ka bërë, për një vjedhje, për një vrasje, e nuk e duron dot më. Po burgu i përjetshëm, që është të mërshme të dashur vëllezër, atje do jetë qara dhe kërcëllim dhënë, çdo fjalë e Zotit. Dhe do të shikojmë tani se ky demonizuari duke parë veten dhe çfarë ndodhi të dashur vëllezër. E mposhti Satanin, Zotit dashur vëllezër. E ndoqi Satanin, ishin 2000 demon, thot fjalë e Zotit. E përcakton 2000 demon, vajte derrët dhe u mbytën në det. Dhe Jezusi më njëherë i lojë atyre si shtam që vajte në gremin u përmbysën. Atëherë, ata që kullotën derat, ikën dhe u përhapën lajmi në qytet e në përfshatra dhe njerëzit erdhën për të parë çfarë kishte ndodhur. Kur erdhën te Jezusi, pante demonizuarin, ulur të veshët dhe me mendit të rregullt, ata që ishte demonizuar nga legjioni dhe kishin frikë. Një vepër të dashur vëllezër e tmerrshme kur njerëzit e jotonin për ditë, tmerroheshin dhe pan që erdhi paqja. Sepse paqja vjen vetëm nga Zoti. Se shumë njerëz thonë që paqe, paqe dhe fjalë Zot thot, aty ku u thon paqe, paqe, papritur vjen një luftë thot. Vjen humbet paqja dashur vëllezër. Nuk është paqja si paqja njerëzore atë që perëndia. Atë që jep Zoti dashur vëllezër nuk mund ta japi kush. Falënderojm Zotin. Para 3-4 ditësh u gjunjëzova në shtëpinë time edhe 20 minuta, një për 20 minuta nuk po përqendrohesha dot. Kisha mendime të ndryshme për probleme, për të gjitha hallet e mia, vinin të tëra me siltë armiku të gjitha. Edhe çfarë ndodhi në atë moment? Nuk po lutesha dot. Nuk po qendroja dot në lutje. Atëherë merrdi një mendim. Për më shajt madha. Merr atë himnologjin, të himnet dhe këndo për Zotin. Mora himnologjin dhe filloja të lavdëroja Zotin një 2-3 himne. Erdi zemra ime në vend tash vëllëzër. Fillova të lutesh pasaj. Erdi gëzimi, erdi hareja, erdi paqja. I dhash lavdi Zotit të tash vëllëzër. Himnova për Zotin, për shpëtimtarin. Problemi iku, nuk iku. Hallet ikën? Jo. Sulmet armikut ikën? Jo. Ça erdi? Iku. Ajo frika armikut, erdi paqja e Zotit. Ndryshoi zemra ime të tash vëllëzër. Kështu lavdia për këtë vetëm atij. Dhe erdhën njerëzit dhe pan një mrekulli të tillë. Shikoj çfarë zemre të dashur vëllezër, çfarë zemre kishin ata njerëz. Nuk e mund ta imagjinojmë, ne nuk mund ta imagjinojmë, nuk i gjikojmë të dashur vëllezër, por për veten e tyre. Dhe ata që e kishin parë ngjarën treguan atyre se çfarë kishte ngjarë i demonizuar dhe çështjen e derrave. Atëherë ata filluan të lutën Jezusit dhe që të largohej nga krainë natyre. Imagjinoni të dashur vëllezër çfarë bën atë moment ata. Ndoqën princin e paqes, ndoqën jetën, ndoqën dritën, sepse thot fjalë Zotit, njerëzit thot më tepër deshin errësirën se sa dritën. Nuk doni të dilni në dritë mëkatet e tyre. Çfarë zemra, si mund të imagjinoj një gjë të tillë? Edhe unë kam bërë një gjë të tillë. Kur kam ardhur në njohjen e Krishtit, dashovdes që Zoti më hapi sytë dhe bëri mëshirë tek mua, e kam lavdëruar aq shumë Zotin sa që kam qarë. Me ngashërim për atë që ka bërë Zoti në mua. Sepse shpesh herë të dashur vëllezër ndodhen aksidente në jetën time që unë mund të kisha mbur jetën. Dhe ku do isha në këtë moment? Ku do isha? Në ferë do isha. Të dashur vëllezër dhe mirënjohja në është e madhe. Prandaj mesazhi është të dashur vëllezër këto kohë të fundit mos ta mbyllim gojën të dashur vëllezër. Të thrasim emrin e Krishtit në jetën tonë edhe të gjithë njerëzve. Të mos pushojmë të dashur vëllezër, sepse vëllezërit tan, motrat tan, familjarët tan, kushurinë, njerëz, patriotët tan, bashkëpunëtorët tan, shumë po humbasin sot. Dhe frika ka tmerruar. Fola me njëri un tim, i thash kërko Krishtin.
ti dhe familia jote. E, qa Krishti, qa Krishti, thaj, kërko Krishtin, ka vite i them, kërko Krishtin, edhe motrave të mi, kërkoni Krishtin, s'kini rrug tjetër, a ne kemi mënyrën ton të Zotit. Qa je vajtoj për vlezët e motrave të mi, duhet të dashë vlezër për shdo njeri, sepse shpirt i njeriu, sepse Krishti u kryqësua për të gjithë, falendrojmë Zotin. Kur ai po hynte në bark, ai që ishte qenë demonizuar, i lutej që të mund të rrinte me te. Falendrojmë Zotin. Shikoni një zemër e cila me një herë të dashë vëllëzër që çliroi Zoti. Se shumë njerëz thonë që kur i thanë Jezu Krishtit atëre, i thanë që na bën një mrekulli që ne besojmë ty. Ka që mrekulli nuk ishte parë ai popull. Jezu Krishti çfarë i tha? I tha, nuk ka shmir, tha, që t'ja hedh bukë në fëmijëve të qendë. E provoj të dashë vëllezër. E ofendoj, po të themi një fjalë. Por ajo çfarë pa? Jezu Krishti provoj zemrën e saj. Dhe pa një zemër të mrekullueshme të dashë vëllezër. Kur e kam lexuar këtë për herë të parë, jam edhe ngjyrë aq shumë të dashë vëllezër, sa që, domethënë, mëlshuan lotë syt. Pse? Sepse edhe ajo çfarë i tha? Edhe fëmijët, tha, shërbëtorë, tha, ka nevojë për thrimet që bjen nga bijtë, tha, nga bijtë tu, tha. O, më dhe, o, grua, tha, i një besim të tilë nuk e jetën. Këta kërkon Zotit bashkë dhe dhe. Nuk shikon qëndrimin tëndë, kush je ti, ke para, nuk ke para, gjende e të shëqërore, je i pasur, je i varfër, je në shkollë, je pa shkollë. Krishti shikon shpirtin që të shpëtojë bashkë dhe dhe. Këto gjera do na duhen në këtë jetë, që na shërbejmë këtë jetë. Por Krishti nuk shikon ato. Shikon shpirtin tënd, shpirtin tim. Shikon shpirtin e njeriu, sepse në mbretërinë e qellit të gjithë do jemi një lloj dashullëzër. Do jemi vëllezër dhe motra. Atje në përjetësi do jetojmë me Jezu Krishtin, do jemi bijtë e tij. Do shijojmë Zotin në përjetësi të dashullëzër dhe do ta njohim atë në përjetësi dhe mirëgjohja e do jetë në përjetësi të dashullëzër. Kështu që kur vajtën në Kapernaum, e thot edhe fjallë e Zotit, në Kapernaum dhe në këto qytetet, dhe thot Sidoni, thot, dhe një qytet tjetër that, duhen me i letë për para Kapernaumit, se thot Kapernaum, Kapernaum, sa herë desha të frisja, se që ati u ben mërkulli shumë të mëdha të dasho vezër, dhe nuk e besuan. Dhe është një gjë, mërkullit nuk është këto njeri, më të shikoj një mërkulli, sepse mërkullua thot, a, sa bukur dhe harron. Fjalla e Perëndis, Krishti, kur hynë në zemrën e tyre, fjalla e Perëndis, erilin njeri unë, të dasho vezër. Prandaj, duhet të lavdërojmë atë dhe këtë kohë të fundit më me forcë predikojmë fjalën e Zotit, të dëshmojmë dhe të flasim atë që Krishti ka bërë në jetën tonë dhe të predikojmë të vërtetën. Një person, një duhet të deklarojmë tash vetë, vetëm Krishti shpëton. Dhe shikojmë zemrën e këtij njeriu. Kur ai po vjen bark, ai kishte qenë dëmërzuar, lutej që të mund të rrinte me të. Por Jezusi nuk e lejoi. Madje tha, shko në shtëpinë tënde të të tut dhe tregu atyre çfarë gjëres të mëdha bëri Zoti. Dhe ti pasi te ti dhe si pati mëshirë për ty. Dhe ai shkoi dhe nisi të predikojë nëpër Dekapolis për të gjitha ato që kishte bërë Jezusi, të gjithë u mrekulluan. Dekapolis do thotë 10 qytete. Në 10 qytete, sepse ai do të vijte të ndiqte Krishtin. Por Krishti i tha, atë që bëri Zoti për ty, shko tani thoj të tjerëve. Dhe ai më njohë që kishte të dashurvez me forcën e madhe që mori nga Krishti, atë që kemi marrë ne të dashurvez, sepse kemi marrë edhe formën shenjtë. Duhet me fuqinë e shpirtit të zemrës të predikojmë atë. Dhe të gjithë u mrekulluan me të vërtetë. Nuk llogaritë me përpara kush ishte. Shikoni një të demonizuar i lidhur me zinxhirët e djallit dhe në ferr, gati për në ferr, shikojnë një njeri i cili i çliruar, lavdëronte Zotin, dëshmonte për Zotin dhe shumë besoi, shumë e shumë njerëz besuan, sepse kishin dëgjuar predikimin e Jezu Krishtit. Kur Zakeu, që vajti kishte dëshirë, shikonte Jezu Krishtin, i cili ishte një person i cili gjithë populli urrente për shkak të mëkatit, sepse dy kategori urrenin më tepër atë në popullin e Izrael dhe nuk shikonin mëkatet e tyre që kishin larguar nga Zoti, shikonin vetëm ato, domethënë, që ishin kornës, edhe ata që ishin pelon. Njerëzit, domethënë, kanë ngjitur gjografes mbas të shkruar në mëkatar, nuk shikonin vetëm aty që kishin larguar në fjala e Zotit. Dhe kështu të dashur vëllezër, fan Zakeu
kishte shumë dëshirë të shikonte Jezu Krishtin, sepse fjala që kishte dëgjuar nga Jezu Krishti disa herë kishte vepruar në zemrën e tij. Dhe kur Krishti e ftoi dhe i tha, "Unë do vi në shtëpinë tënde," vajti Jezu Krishti me jetën e tij, ai çfarë bëri? Dëshoi më një herë. Fjala që kishte dëgjuar te Jezu Krishti, e dëgjoi dhe pa me sytë të tij Jezu Krishtin. E kishte dëgjuar ata, edhe Jobi tha, "Zot, unë kisha dëgjuar për ty, por tani sytë e mi të shikojnë dhe unë kam nevëri për veten time." Ul Jobi dhe në tokë dhe pranoj ata që duhet t'i japim lavdit dashurbesë Zotit. Dhe Zotit e bekoj dhe ja dha dyfisht të terat dashurbesër. Falenderojm Zotin. Edhe ne duhet t'a lavdërojmë Zotin, që të vi Zotin jetën tonë, të kemi gëzimin, haren, paqen, dashurbesër, edhe të ecim në rrugën e jetës. Të lavdërojmë ata. Dhe pësu Zakeu mori shpëtimin. Fariseu, njeriu i perëndis i quajtur, në thojza, dhe ai që bënte, do të thënë, ligjin e Zotit, do të thënë, edhe bënte agjerime, edhe jepte të dhjeta, ishte në rregull. Sipas fjalës që kishte atëre, ligjit të Zotit ishte në rregull. Por zemra ti ishte shumë, shumë largë vullnetit të Zotit. Prandaj dashurëzë, të afrohemi në mirënjohje, dhe gjithë fuqinë e shpirtit të zemrës të Zotit, të lavdërohet ati, të flasim dashurëzë, ky është mesazhi. Ne të qëndrojmë në vullnetin e tij, me mirënjohje, me dashuri, dhe të dëshmojmë për Jezu Krishtin, dhe shumë njerëz të vinë në pendesë dhe në shtëpi dhe të bëjnë fryta të bëjnë pendesë dashurës. Ashtu siç bëjmë neve, jo se nuk do gabojmë, jo se nuk do bijem, por përse do ngrihemi? Sepse kemi fitimtarin dhe fitusi është Jezu Krishti. Ai kur nuk ka humbur asnjë betejë. Ne mund kemi humbur, por vendosim Krishtin përpara dhe ne ecim brapa tij. Ai do fitojë betejën të dashurës edhe betejën tonë deri në fund, derisa vjen mbretërimi i qellit. Dita e shafër, dashurëzër. Dita e shafër. Jemi të lumtur sepse sot na thot Jezu Krishti dhe thyrëm e shenjt, Krishti po vjen. Është shumë afër, dashurëzër. Takimin me të dashurin e shpirtit tonë të zemrës po vjen. Nusja po përgatitet. Dita e dasmës është saktuar, dashurëzër. Ne të përgatitemi dhe të marrim të gjithë ato që na thot Jezu Krishti dhe nusja të zbukurohet, dashurëzër. Të zbukurohet. Të zbukurohet. Falenderojm Zotin. Kur një nusë përgatitet vetë, nuk e ka mendje të puna, nuk e ka mendje të problemet e komshisë, nuk e ka problemet të tjertë. Shikon një gjë, të arri objektivat që ka vendosur bashkë me fiuarin që të venë, të regullojnë shpinë, të përgatitet, përgatitit fustanë, nusërit, përgatitit shtëpinë, me gjitha mobiljet, me gjitha gjera, sepse do filloj një jetë re, të përbashkët, e të lumtur, e të gëzuar me njërë tjetën. Edhe nusja Krishtit, po përgatitet dashurëzër me të gjitha ato të mirat që ka dhënë Zoti në fjalën e Perëndisë, me gjitha virtytet e Krishtit. Të shpallim virtytet e Krishtit dashurëzër kotë fundit. Të rritemi në frym, sepse kush është forca, domethënë që neve në mirënjohje ndaj Zotit dhe ajo që ne na pret dashurëzër. Falenderojmë Zotin. Ky është mesazhi që sot ishte dashurëzër, Zot na bekoi gjithëve, na rrisin në frym, na japi fuqi të qëndrojmë të gjitha provave dhe një ditë të dashurëzër gjithë shenjtorët dhe milartë që janë në krahët e Krishtit. Amin.